Skenari që u përzgjodh për t'u bërë film është skenari i Hakiut. Parameno. Me titull Drenica, ëndrra e së ardhmes. Urime, Haki. Faleminderit. Kur lexova skenarin tënd e kuptova se sa e lehtë është të shkruash. E të shkruash është pjesë zinxhirore e Adonis? Shpen ka folin, bocojeni më normal, ju ajni abnormal, a shka mërë puna ju, jej! Ç'ne Gjakov me skenarin tim? Nuk din mër ti me shkru! Flasin faktet, u pranu skenario im. Refuzoj, refuzoj, nuk jam pjesë e këtij skenari të ne. Edhe ma bukur. Ma hall pa fllish nuk lat, vënd pa papaj shti thojt nuk lan, fsha skenarin. I kalon, më i kalon, ai ka kalu Albinit e s'mi kalon Gjakovës. Hej! Mirë, tani do bëjmë pjesën tjetër të ekipit. Ron, kamera. Ramon, audio. Qka po thu me bo unë zushe? Audio, i trash. Ma me tezak më sëm. Qka është ajo zushe? Audio, është audio. Zëri. Qysh unë me fola? Jo, nuk do flasësh ti, po ti do merresh me audion e filmit. Ja, be zushe, typën po të marrë vesha. Ta shpjegon Alfredi. Jo, mërë, audio ishte e kot. Ene po t'ja tregoja, ene po t'ja skicoja, ku merr vesh gjoge? Mirë, mirë se e zgjidhim. Tani na duhet regjizori. Ndofta s'kishte qenë keq të bëj unë regjiserin dhe është për të mirë të projektit. Po ti je skenariste. Po de? E po nuk bën, nuk është mirë. Krejt në dorë këta kanë qenë me i pas. Kompanitë e asfaltave, gurthyst, betonierkat, skenarin, regjin, krejt këta kanë qenë me i pas. Thut fsha skenarin e në. I kalon, i kalon, procedojmë me projektin. Mirë, mund të ketë hatërmbetje gjatë procesit të punës, prandaj dua të më kurseni mua dhe të vazhdoni vetë ta zgjidhni me njëri tjetrin. A bon qëtu veç pak? Faleminderit, po bëjsha. Faleminderit shumë që ma keni dhanë rastin, faleminderit zoti kryesus. E para pikës fundit birës të kavallit është. Ky Hakia që ka shkru skenarin, ky është qyli. Me dhe me katunar. Edhe tash ti katunari me shkru skenarin është pak, është ca, pak cada e mesjetës. Unë ja kom lexu skenarin, që është e vërteta, edhe aty po thot që Turki e ka vra Arnautat. Jok, aty gabim po keni. Arnauti ka vra Akrani, Akranin për senet pa lidhje sikur skenari i qylit. Ditën e mirë, faleminderit shumë. Nga ti turk, kur Hakiu e bante pushkën në krah dhe librin nën sqetull, ti turk i dashtën ishe tu u bymeh atje me ajran e dyner në bursën tane të dashtën. Në atë vakt i fejojshit kunatat. Nga mirë ça po të them, palo Zejnepin, palo. Se turk, ti këtu nuk je shumicë, madje nuk je as pakicë. Mirë ditë, a po më veç pak kështu? Po bëjsha, faleminderit shumë. E pavlefshme, zoti kryesus. Alin qysh, qëre marrë të qyli. Kur sultani ka ardhë me ushtria da ka Drenica, aty nuk ka pas as mjegull, nuk ka pas mojë ti nana e viqit. Ti po kallëzojsh mu, po ti hala brek me xhepa ki. Ditën e mirë. Procedojmë, ju lutem. Mirë, unë kaq kisha, tani vazhdoni vetë me njëri tjetrin. Alin qysh, unë nuk po luj te filmi edhe nuk po ja animoj. Mirë. Arnautat me bo film, haj, haj, hajde për qaf matezën. Oto, çfarë ke? Po kam temperatura, da. Jo, po vjen një nati, pse keni ba skenarin e qylit e jo këtemin, ka kanë ma i miri. Po sepse skenari jot fliste për një çift në Stamboll. Ne s'kemi mundësi të shkojmë xhirojmë në Stamboll. A, po, a? E qysh po keni hesap ata me shku te Drenica, da? A e din që ju mas pari po duhet me kalu bjeshkën e Shalit Bajgorës, mas nena me shku për vjetë hava, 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 atje po bëj zotit me dorë, edhe të poshtë te Drenica da, qysh po kjesa? Mos flit asnjë fjalë më. Edhe ti po dish, ti po grajsh. Edhe, mas. S'po keni faj ju, nuk po keni. Hajde se po sulmon Greqia, na krejt Turki me aeroplana da, o, pa da këtu. Hajde se Serbi po ngren veshin, na apet krejt Turki me aeroplana da krejt. Po s'keni faj, ju keq qyla jeni këtu. Jo këti. Këta. Mirë, mirë. Më falni, Alfredi ka diçka për të thënë. Më falni. Po, po të ishte puna për teatër, Alfredi do të kishte të drejtë sigurisht edhe do dinte, do dinte se çfarë të fliste. Por për film këtu tani film asnjëri nga ne nuk nuk di të bëjë film dhe nuk merr nuk merr vesh nga filmi. Dhe si mundet të xhirojmë sot edhe të montojmë nesër. Është kjo kjo është e pamundur, nuk bëhet. O o o so. Po që vdeksh ti. Do ishte më mirë sikur ne të kontaktonim me dikë që merrte vesh nga filmi që të na tregonte se si, si mund të nisim një film, ë? Ose dikush të shikojë tek xhirafa.com, do të ketë një informatë, domethënë se si mund të nisim një film. Ose Ose uh, unë ju këshilloj juve personalisht që të na ndani detyrat edhe rolet, se përndryshe do bëhen lëmshte. E shikon se si jena ne? Kafshë. Kurgjo hiç s'ke thonë, a? Diqysh, nuk e di a nuk la mund që me fol, a ti nuk dite me fol, a mo bash kurgjo hiç s'ke thonë. Ua, ua! Urdhëroni dhe një herë, ju lutem? Çani urdhëro, o njeri bre, diqysh kur të çon dorën, duhesh me fol diçka, jo aty e veç me të nime, a? Çfarë kemi, portret delfin? O, tepër po më bëni nervoz. Jo të nazina me bu filma, jo turku, jo drenisu, a më keni lodhu, a? Hej, bre, diçka tepër ku këna lodhë sot. Rozi, Ha, ti do luash rolin e Mejremes. kush është kjo, maj? Ta shpjegon Akiu. Cili Aki? Hua, hua. Është nona jem. 25 vjet i ka nona jota? A e ti dhe ti, Rozalin, 12 fëmi i ka le, i ka rrit, shkollu e eduku, pa e po, pipo, pip! Nuk e di, ta menoj. Jo, më më s'ki çka menoj, ti, s'ke o pak, ik. E luna jo lyra, nuk ka problem hiç. E, të smure, unë me ta lujtë nonën ty ato, jo, jo, shonë sa s'ka, ani garante ka si nonën me musteqe. Oh my god, disgusting. Uh, just so you know, une në rolet queen, as që pranoj, vele, a? Hajde se e luj unë vetë atë nonën, mos e bënit madhe këtë farë pune. Ej, ej, nuk po xhirojmë videokasetë humoristike këtu. A e dhe mos të bojnë atë temë tash je nona, je nona, le këtë punë, e luj vetë. Ej, pa, pa problem, e bon Alfredi rolin e mamas. Po, se kështu ashtu edhe, edhe ngjajmë, po, i ka parë nga fotot që më ka dërgu Akiu. Heq pak mjekrën, kështu ashtu flokët dhe musteqet i kena njësoj, ta grin Alfredi rolin e mamit. Hak jana. E salciçe? I kom hangër. Sallamin? E kom hangër, e kom hangër. Lëngjet, ajranin. O, i kom pi, bre, i kom hangër krejt. Po keqapin? Po keqapi u desht mi qitë salsiqen, edhe ato e kom hangër komplet. Si ka mundësi? Veç e qelë gojën edhe i hanë. Që që shko mundësi. Po, dje e furnizuan banakun, sot është bosh. O, të mira shumë, bre, po më hahen. O, po bre, po vrehet prej Marsit. Se le më reguen ti plef. Chicago Bulls qyre që je bo se si bull je bo. Mirë, mirë, po studentët ç'do hanë. Po le të hanë njoni tjetrin, po ku di unë? E, more zot. O plep. Kujdes pastirmat. Mirë, do ta bëjmë edhe një herë furnizimin e banakut. E a çare s'e kem. Po ha bre bëje. Ja, furnizimi nuk është problemi jem. Ja, problemi këtij është veç me hongër, me hongër, me hongër, deri sa t'i bjen të fikt. Po bre, po është ma herët mu morën mend diçka? Po normal që të merren mend se han si dreq. Etem, banakun e dua plot e për plot. Në rregull. Lis, hajde në zyrë merr ca gota ti. Ha, që për këshyrë? Çfarë njeri? Kujdes, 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 kujdes për then gotën. Kujdes se t'i thej durt. Kujdes. Mi then durt? Po. Themi durt. E roja në budallës. E lop, e... Alo? Janë aty? Kryesues do të çmendem. Nëpër vende! Gati tu? Shpatulla lëviz? Koka ulet poshtë? Përsërit pas meje. Jemi idiot. Jemi idiot. Peshku ndihet krenar kundrejt nesh. Peshku ndihet krenar kundrejt nesh. Nuk kemi të ardhme. Nuk kemi të ardhme. Jemi bajga dhe të vetëdijshëm për këtë fakt. Jemi bajga dhe të vetëdijshëm për këtë fakt. Jasaman, jasaman. Jasaman, jasaman. Jasaman, uhi. Jasaman, uhi. Po në rregull janë këta, uluni, çfarë ka që nuk shkon? Duan të gjithë bëhen regjizor. A, po këtu nuk kanë faj, po nuk kanë faj, po kush nuk do të jetë regjizor? Skenarin ta sjellin gati, ti vetëm oh, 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 jeton si mbret, ose aktore e mirë, jo, po ktheu një çik kështu, ktheu një çik andej, po hajde se kam një projekt shumë të mirë, o, po, po, këmba, nejse. Cili skenar u përzgjodh si përfundim? Skenari i Hakiut. Po tallesh? Jo. Ishte gjëja më e shpifur që kam lexuar ndonjëherë në një letër të bardhë. Jo mi pse mua më pëlqen. Hmm. Haki! Po mësus? Po jo mësus kot kafshë, jo, profesoreshë, po si nuk e mësove një herë? E po fale këtë shpirt artisti. Ua, ua, e the dhe këtë. Pa e në suaza të humorit e. Po çfarë janë këto suaza të humorit mor Haki? Ti e di që mbas çdo shakaje fshihet një e vërtetë brenda. Nejse. Haki! Si të lindi ty ideja e skenarit? Për jetë ime personale? Mhm, mhm. Një ditë do të bëhem i madh. Haki Kurtaj, Runik, 1993, Kosovë. O Zot, kështu fillon skenari. E vërtetë. Domethënë tani u bëre i madh, ë? Nejse. Skenari ishte shko ke muri dhe futja nja 10 herë me kokë. Ë, shiqo mësuskë, mbase nuk është kryevepër, po skenario ka materie, adin qëndron, ka material të mirë. Kuptoj, kuptoj. Mirë, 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 mirë. Nejse, unë si Jana, të ishte në dorën time, do ta persekutoja atë skenarist. Por kjo është çështje shijesh, kupton, shije personale. Atëherë, Lukman, ti do jesh personazhi kryesor. Pa? Po këshere be, unë nuk di be me, me, me shtremu këtë gjalin e Drenicës. A di qysh mësuskë, menaj që kishte me qenë mirë me jetësu unë këtë personazh, me që edhe bëhet fjalë për jetën time, a? jo, Haki, jo. Që sot e tutje do t'i marr unë gjërat në dorë. Atëherë, ti do jesh Bejta, ndërsa Ti Lyra do jesh do luash rolin e gruas. Jo, jo, a, a seriozisht e kia? Oh, bre, please, bre. Alfred, ti do luash rolin e djalit, Ron, ti je kameramani, ti audio. Po vezushe se dhe Elizabeta më tha ma herët, po hiç be nuk e mora vesh çka tha. Çfarë? Çka është ajo? A, audio. A, nuk do bësh asgjë. Thjesht do marrësh një mikrofon dhe do rrish. Është një punë që nuk do pikë talenti, është fiks për ty. A mikrofoni! Po qa budallise ta rrasin shu plaka da ftyrës qa shtrise. Mos të të taje, mine. Ja, zushe se as ta nuk dishin me ma spjegu çka o. Mirë, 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 ulu, ulu. Atëherë, ku është kthetra e Jenës? Garant e ki fjalën për Arif Hikmetin. By the way, ka shku me hek dhomin e kalit, qështu më tha. Okej, harrojeni, fal, ish pe marr fjalën, po du mi thonë 2-3 sene për qëtë detyrën e re që e ku marrë për drejtor të fotografisë në film. Thanks, by the way, nuk ka punë e lehtë. Qa po du me thonë, skenari, skenari ka, i ka të lashtë e veta, i kam dilemat e mia për skenarin, respekt, po i shkon mirë na mu bo bashk, edhe me bo një farë eksperimenti a naj sen. Më më fal koleg, ndërkohë që jena këtë eksperimenti, a ka mundësi mos të luaj unë? Se nuk jam aktor filmi edhe mbase filmi kërkon tjetër teknikë ndoshta nuk Nuk të pëlqen roli? Jo, roli është shumë i mirë, është është i thellë. Dhe e përgëzoj autorin, por është pak i komplikuar kështu si si vetë jeta e autorit. Më mirë le të le të luajnë këta film. Alfredi nuk nuk film, ma, ma kap. Po po, ta kap. Disa njerëz që bëjnë gjoja sikur sikur po ndodh diçka tjetër, domethënë Alfredi jo, jo. Alfredi është më shumë nga krahu i shkrimeve dhe i shkencës. Mhm. E gëzofsh rolin, bija ime. Elisabeta! Po mirë mo, gjithë ky skenar, një rol për Elisabetën nuk ishte? Nuk është nevoja të kujdeseni për Elisabetën. Elisabeta gjen fondet, ju implementoni projekte, kaq. Jo, një rol për ty se s'bën, se të paktën kalimtarin 3. Po më detyron ta ndërpres projektin, ë? Jo, jo të lutem. Të lutem mos e ndërprit. Të lutem, mos i lër nxënësit e mi të dashur pa bërë këtë film. Plasi mua, u ndërpre apo nuk u ndërpre projekti. O zot. Bredh. Ha maj. Ke punë sot, ë? Në orën 6, ë? Se pashë i kishe çuar atë kërkesën në drejtori. Do të shkosh patjetër, ë? Jo, bredh, jo. Këtu do rrish me mua. Do xhirosh film. Është një skenë, është skena ime e preferuar, ku protagonisti afrohet tek lumi dhe aty dëgjohen zëra bretkosash dhe insektesh. Ti do jesh bretkosa numër 3. Pra, do jesh e fshehur mbrapa një kaçubeje dhe do bësh zërin e bretkosës ti. Shumë qesharake, ha? Ti s'e ke idenë sa qesharake do jetë në shesh xhirimit. Unë nuk vi në orën 6. Nis turneu i rrëzimit durve. Po si. Po, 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 po si, kaq po të them, edhe kam gjana më të rëndësishme se ky filmi juj i leshit. Ah, ki është krimbi i partisë, do thoshte Xhaxhi. Ki, ki, Ramiz, maj qafe, ah. Kohë të bukura, kohë të bukura. Mirë, mirë, mu më duhet me shku ti vazhdo me këtë humorin tand. Dëgjo, ty dhe sikur gjethet të dalin, do rish këtu. Sikur toka me qiellin të puqet, do rish këtu. Sikur ky voglushi të marri pashaportë shqiptare, ti nuk lëviz nga këtu. Mirë, mirë, se flasim. Flasim, flasim. Atëherë, dykëmbsha, duke qenë se ju urrej, ju urdhëroj të filloni punën. 5, 4, 3, 2... Veç pak ti zaranik. Merre ti këtë kafe se më tranove me të. A ma ki qitë? A të të, a më ki qitë çka do kafe këtu? Pije, pije, hajt. A, litesh mo? Mos fol more me zem kanë ardhë. O. Veç ta dish që nuk jam i mirë në humorën. A more vesh? Mos te, ma, oj budallic, mos te. Ajde, pini kafe, hani bukë, qa kini salama, sendviqa, sene, se sot e kem ditë gatë njerëz, okej? Mushuni. Hetem, që vetë qetja agës atë një qesi ekspreso. Hec shko merri do filxhona në zyre, hec, hec më shpejt. Po ja be sheqeve nuk jam be une për filma atë be nuk di be une qëre qësh po dridhna atë trupi po më dridha. Pa mërë jau, nuk e për film, qa të thot vllai ty? Tezak, i kallzova Defës që ke fitu rol. Këtë me ke kalun për qef, ja? Ua, tha gjallë e dek, nuk e lo pa ardhë me e pa lungjën të xhiru. Ore, ti, ti e gje, gjoja më e shpifme që më ka ndodhë mu ndonjëherë në jetë. A ty ve mu nuk më hangshin trash të sylës heq. Jo, jo, seriozisht edhe ta dëgjosh mirë, ë, hapi veshët mirë, ti Rahmon Havolli je gjoja më e shpifme që më ka ndodhë mu ndonjëherë në jetë. O, ma i dashmi pej Havollëve une jam. Edhe mo, më i dashmi prej hav, mua, jo, në rregull? E s'dushe, dushe të zokin lunq. Hajde. Ama, ma, ik, ik, ik andej, ik andej. Kallzoj, kallzoj shtyne çka bëjshe te plemja kur je kon i vogël. Ja, po ik, po, po pse nuk vdes më? Po vdis më mirë. Ah, Nysa, unë për mua edhe nuk është hera e parë që kom dalë në televizor, kështu që për mu, edhe unë hiç s'e kam problema. Po, budallic, po. Excuse me? A mu po mi thuj qëto fjala? Ti a e din që une katër herë e kum udhëheq revistën e shkollës mesme Hello. Edhe bre veç dini që qaj projekt o gjysën e jetës ma ka hongra. Po nejse mandej kom pauzu dy vjet, se kom shku i kom nimu uh, qikës tezës me regullu thoj, e ka pas një salon hajvali. Afër atij automekanikut, a din ati që ndreq kerre kësë sana. Jepi me pi naj send lyrës, a me hongra, jepi, jepi me veti, naj sandviqa, naj salama, naj salqiqa, që naj ajron që t'ja naj sand. Ose a di shka, jepi edhe qëto pemë me veti, hajde, hajde. Njerëz, po më duhen rolet kryesore me bo një bisedë interne për skenar diçka. Po mos nxito, o miku im. Ish dasht paraprakisht më konsultu me autorin, mëre. Për çka babës? Ti qa ki pas me thonë, e ki thonë, të lumshin durt, tash lema mu babës. Ja, po është e vërtet, po nuk ish konë mirë me abuzu me skenar. Unë kam besim ty të jetë djalë i kthjellët, ki ambicie mirë, po... Nalu be babës, qetëso, please, qetëso shpirtin. Believe, believe, believe in me njeri. Skenën e parë e xhirojmë n'klasë. Jo, në klasë nuk po mundesh kam ushtrime. Ti kur s'ki ushtru babës që ta shigjeti me ushtrua? Po më vika keq, valla. Qyre arkitekturën kesh të këqyrë këtë tyrke. Okej. Shkojmë xhirojmë bibliotekë. As në bibliotekë ata nuk mundesh. Se unë kam ushtrime edhe në klasë, mas njëna kam bibliotekë ata. Do më thonë, kam të dyja, hala nuk me vendos krejt, po kam. Po, bës t'ja e ka do me pengua, shka, bos? Jo, këmarën, veç po kallzoj që lokacion ata janë të mijat. Xhirojna në korridor, okej. Ama as në korridor ata nuk mundesh. Se unë tash kaloj pe klasës në korridor. Mas njëna mu mbja me shëtit në korridor, mas njëna nuk kam qef me ma tesh ata me thonë, jo, këtu nuk po gëzojsh, jo, këtu po gëzojsh, ma mirë. Okej, okej. Okej, njerëz, xhirojmë jashtë shkollës, okej? E nisim me skenën e dytë, ky bali dej atëherë kryen, masanej kthejmë prapë shkollë, xhirojmë skenën e parë, edhe that's it. E, e, me mu bo qiqi mu. Unë du na me dalë jashtë me bo, mas andina unë s'kam qef me ma tesh ata me thonë, këtu po gëzojsh, këtu s'po gëzojsh, kështu që ma mirë o kështu një pe fillimi qëto sa në mos dhe puna me thybrinin në iku. O, veç më shoj shpull mutit. Veç bjeri e she qysh palohet kë. Ej, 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 mos gjumi sa në të forta, turk. Ah, moj bulli sa da. Mos u zgërdhi, po thëmë. Tra shullu që. Afro veç pak. O, ka që ki pjoncit. Ec mare. Të paktën fustanin e kuq. Mos mi vish rrobat. Po pse flet kështu mi mam? Mu hiq sysh. Ama, mirë? Do bëni film, a? Rracë standarde. Profesoresh, a kish pas be mundësi mos me lujtë në qëket film? O, ti, bredh, mbylle, dakord? Jo, be, Ani be, ani veç mos u ankoni tani. Njerëz, po shkojmë me xhiru skenën e livadhit. Hajde, filmini, hajde. Pep. Ah! Kje fat! Me. Qka me ba? Cut! Okej, okej, nice, ju vazhdoni që ashtu ndryshimi nuk në rregull çka. O, o ti djalë, nuk ka lidhje me këtë punë ndriçimin, ngom ti mu, o i mësus. Këta dy nuk mund e bartin peshën e personazhit. Po desha që kallzoj be ati. Mirë, mirë. Qetësi mos pengo procesin. Edhe o llunxh, lëshoje pak zonin se nuk po nihesh. Ej. Ngoni, ngoni babës veç pak, ngoni veç pak. Okej, koncentrim. Është me rëndësi me e kuptu ju që jeni në vitin 1989, a merr vesh. Është gjendje lufte babës. Veç pak filliteni. Okej? Ua jebe, sha që nuk jam be unë për kësi sende, a. O ti nuk e ki idenë o babës sa nice i ka dokësh në kamera. A disa natural o bo. Hajde koncentrim, forca dhe jepni. Hajde. O, hera e gjashtë që e provoj më jam. E para herë nuk jam kosovar. E dyta, ky fol kosovar që unë nuk e kam atë talent me fol kosovar që... Ha, më mos. O, nuk e din babës amerikanët kush o kosovar e kush nuk o kosovar. Hajde. Babe, nuk e din, po mirë ata e din atë qish, shka mira, sho keqa. Mos e hupni durimin, mos e hupni durimin, mos menoni veç darë, koncentrim, positively, smile pak edhe po shkojmë babës. Hajde, you can do it, man! Numro llap! 50, 15, 20, 25, 30... 5, 4, 3, 2... Aksion! Ah! Kje fat! Hëm? Qka me ba? Shikimin e djesha që e kapi tradhtorit, a? A, shumë ka vujt kjo Kosovë prej tradhtarëve? Cut, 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 cut. Qa po kesh me babës, ti as i ka shë që e ka e pengon procesin, a? Po ti a je ka një të bojnë labion që llungja. Ja, më ja, nuk mundem, nuk, nuk, nuk pranoj tallën, pik. Alfred, të lutem, ulu dhe vazhdo me rolin. Nuk mundem më ja, nuk di, s'nuk. Alfred. Dukesh komplet kosovar, kështu që të lutem për hir të look-ut tënd ktheu në rol. Ti nuk e beson, nuk e ke idenë si dukesh në kamera. O, mos i besoj, ej. Vërtet e thu? Je aktor i duhur, vetëm ngri pak zërin. Dakord më ja. Hajde më. Shkojmë, shkojmë babës, mos u shpërqendroni, mos shtoni tekst. Hajde radhën e ka Bretkoca, gjallë! Ah, ashtu, ashtu të pafsh aty. E, tani është momenti kur vjen nona jem edhe ja jep do ujë bejtes. Merre, Edhe prej këtij dakiki mos e këna po. Tani, kush është Bejta? O, Bejta është be, dhondri bre, burri motrës. Pu, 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 po e po skenar më të të këj unë s'kam parë. Më fal, mos e merr personale, po u bëra kaq, nuk kam parë. A, e pa ftyrë ishe be. Po. Po qysh po mun me ma thonë në sy drejt. Po, se e tillë jam, Haki. Vazhdojmë pa shpërqendrim. Dhe ti e fute në frigorifer? Po. Më ka mërdhi, lopa gjallë. Po ti ke rrezikuar jetën e një njeriut. Nuk e ki idenë ma të vogël se çfarë idioti është. Ore idiot pa idiot unë dua rregulla në shkollë. Mos ma ço more ti mu zonin këtu llaka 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 llaka. E s'du mi qitë nervat për këtë farë zvarraniku. Zuka e tepron pak. Po pra. Nuk është se edhe ka shumë konsideratë. Po pra. Nuk i pengon nëse bën gjeste pa lidhje. Kam përshtypjen se e bën qëllimisht, për inat. Po pra. Din me të rondu. Po pra. Mendoj të paktën një herë në javë është mirë me rreh. Po pra. Ça ki bre? Ha çka? Po pra, po pra. Ça ki? Nuk u ngi mirë, ça të hallë ka? Dhe ke më mshtin në friz të madh aty, lopa gjallë, arush. Ça ki mëre? A i din që sen s'të ka bo këtë, ça të kisha bo une? Ça keni more ju kështu me mu, ça ju kum bo more, o shpina, o shpina. A bën qetësi që tash komplet? Komplet qetësi zoni mos jam një. Teta Dorontin. Hmm. Kjo ka ndodh, nuk ndodh ma. Kështu që mos diskutoni ma, ju lus. A, unë nuk toleroj ma. Ti ndash toleroj, ndash mos e tolero, kjo ka ndodh. Ti veç lutu, mos me ndodh ma, se e daj komplet në dysh. Sot të pres pas orës 6 në zyrë. Po shkojmë bile në kinema dhe këshyrim naj film. Pse në zyre? O budalla, jo për atë. Do të rishikoj kontratën tënde. Hej, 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 ma karena. Zvarranik, po gabon pe nxjerr naj fjalë pej gojës, përvloj me ujë çajit përvloj. O, e trupa baletit. Veç qyre kur të dojnë dysh. Fol me nësën? Ma në smële. S'ka u bëj, she, apo vish ma kru shpinën, ne? Hajde vish pak më afër të kallzoj diçka dhe po nisëm të dytë me njerë. S'po satirin une. S'po satirin, e hanë e hanë. Hajde pak, hajde, hajde, pse s'po afrohesh pak më afër banakut? Hajde vish pak afrohu. Jo, se po han bizoni edhin. Ngoje bre, ngoje bre, qysh nervozon, ngoje bre. E kom trishtu njerë, unë e qyre qysh sillet tash me mu. Es më rësus aty, Cassandra. Ka për Spider-Manin. E, tur, hajde ta marroj një dy njerë, veç kërkoje, që apo duket, apo takona, ju. Hajde veç pak më afër, të lutna, hajde veç, amanin të kam, hajde. Hajde veç pak më afër. Ah, pak më shka ka bë, gjena zëda. Kujdes me fjalorin, turk. Bak, bak, qysh ka di me bone. Turk, kujdes se të shky komplet, okej? Ec maj trashu luqe. Luqe? Oj, kofsha Beyoncé. A, turk milet. Po ju lutem, mësus, ju lutem. Po ti a pe sheh që komplet po flet si i Luginës. Ky tjetri po flet komplet si i Tiranës. Po nuk ka kuptim bre mësus ke punë. Ku e di ti çfarë ka kuptim? Po e di se vetëm ka ndodhë ky sen. Kjo mund t'i ketë ndodhur kujtdo. Oj mësusk, ju mundi me bo çka doni, po veç qështu, qysh jeni tu e bo, nuk është. Haki, unë qava dy herë gjatë kohës që u xhirua. Efektin e bëri, kjo ka rëndësi. Oj mësusk. Haki, pusho, ulu. Atëherë, çuna fillojmë dhe një herë. Oj, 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 çfarë të fillumit s'jemi kërka, prit se një problem diçka, se di çka ka, vap. Na de! Jo, super jeni ju, veç vazhdoni që ashtu ndriçimin duhet me... O, sheqi, hajde be të BTS me një here. Po, nuk më shko ky roli kosovarit më janë fare. Qysh be jave muve bashkë po më dukesh atë si kosovar mu konën, a? O, lene mo, lene. Hajde be shoqi aty mos u dorëzo, a? Mos u dorëzo be shoqi. Mirë. Qyre, hajde ndonjoni aty me një se veshkat po dojnë me na shku, a? Ty be Lugin mos ta nin se e shtrin tepit bërkomit. Bretkoca! Kyçu! Pip. Çfarë fati, a? Nuk e kishe kështu batutën, ma, apo kështu e kishe? Qysh nuk e kishe kështu batutën? A, a ma, mirë, më fal, vazhdo, vazhdo. Kadale be, mos më dekoncentro be, o të gjallë, ma be. Pip. Çfarë fati, a? Çfarë ke bërë? Jo be nuk e ki, çfarë ke bërë? Çka ke bo? Më fal edhe herë, më fal, më fal. Pip. Çfarë fati, a? Çfarë ke bo? Të zak, fort t'u paska rrit leshin unë. Strofë, da, s'është fer, babës, nuk është fer. A po merr vesh? Të në ato dubla, të në ato sene, të kurgjë hiç s'kemi bo, man. Sen s'kemi bo, asnjë dubëll që duhet se kemi marrë, plus nuk ka zo. Që a me rëndësi nuk ka asnjë zo, babës. Qatë punë e ki pas, edhe që ato se ki bo që duhet. Edhe po, o, rron pa te më bo gji, o, rron. A mu po më thua? Po ty po të thomë, o babë, ti me qatë punë je marrë. A be rron mos më lodh pash zotin e ja, kishet një une po të thëmë diçka aty, se unë ju thash merr në mu. Hajt Allah ile. Thuje një fucking sorry, bile, vish thuj sorry edhe kryer kjo punë, se një, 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 një punë s'mujtë me qu deri në fund të daj. Edhe ti be Lugin, të në atë hune kisha o baba. Plus ta bëjsh, o njeri, mos këshër në kamerë, o baba, se e prish dublin. Ti në kamerë, si për i natë, o baba. Qysh mu po më thua? Ty po të tham, ty. Ik be se po të mis, ej. O, s'jena na, baba, s'jena na që bojna na i sena, o merr vesh. S'jena na jena fragila, baba, mos të folim për teamwork, a merr, na jem katastrofe, dar, na jem luzera, o daj. Pa? Hajde ti shoqi qështi ti mos i po fol për desendet, atë kthemi qështi që ato 6 euro shumë i ki borxh. Hajde. 5 e gjysë. 5 e gjysë, 5 e gjysë që ato shumë i ki borxh të mija kjen, hajde. Kthe, a e di be Ron që ti je i vetmi njeri be, i vetmi inson që mi ki 6 euro borxh, hej, parameno 6 euro borxh mi ki, që e më fol aty, kishe jo këndena jo andena. Mo be shoqe e di be ti që mu nesra, mu më vjen kamioni e Rexhepit aty, unë e s'disha do dale pi kamionit, e ti më folën aty eksistencë, mo mos janë ndër palidhje. A po, a? Po pse s'pe merr një o babës kallashat, pra, hajde merr një kallashat, merr një kamionat, maskat, kapuqat, syzat. Hajde po luftojna babës. Pse p'janë zanë venin dikujna që të shkollë, pra, ma si o puna që aty. Qyre be, qyre be, qysh don be me mu bo aty viktim, e, e, viktim moderne mu bo. S'di, po, s'di, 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 s'di. A keni bërë erotikën, ej? Jo, nuk bëhen këto gjëra kështu më ja, nuk nuk e, ai skenar që normalisht ishte i yti dhe ta thot Alfredi kështu me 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 pastërti dhe kthjelltësi, uh, ishte uh, ishte një bajk. Ke parasysh fekalet e lopës? Po lere bre miku im ato gjëra fekale, shfekale, pa i komplet qasja regjisorit ke gabim. Po me lexu atë scenario ka shpia, po loti që ka është del, o miku im. Po, po nuk nuk bën ashtu qysh ma the edhe ti. Unë unë grekit nuk kisha mujt me ja thon, keq e ke shkrujt. Ti ma plase në fytyrë, la. Keq e ke shkrujt. Nuk bën ashtu. Po djem. Punën e këtij filmit po menoj hiç mos me shfaq kërkun, a? E lajmë këtë farë muhabeti. Ja, s'o po kurrqysh. Nuk bën be, nuk mundet Lugina me lujt Drenicën. S'mën, s'mën, opu, s'mën. Ja. Po, po de, po de, shoqe qashtu be edhe unë aty po menoj mire më qysh, shumë i bo be kësaj dreqit aty të fizikës, a. Shumë i thonë qysh me fol me do. Qyre shoqe, një ditë ri vende kom kajtë, në shumë e rrejtë. Që sidomos aty shë e kishe shkrujtën atë pjesën që e dojnë kollomoqin për gjims aty me bejtën, a. Ka kështë që mu ka kajtën, a. Veç marre më ka ardhën aty se gjinja për edhe me kajtën aty një farë burre se kom ka... A ke provu be shoqi me kajtën në bunar. Me shti krejt në bunar aty edhe me gjimu në zof. A, qysh, qysh fishlon aty, qysh ushton, shumë, a, a, ose me fishllu, a ke provu, a do një sen tjetër, për shemë. Se s'pe di ku e lidha që këtë fundit mire mo, qëre këtë testin shumë mire kishe pas shkrujtën. Mm. Fort teksti, a bab, e lash borë gjitha dimën. Shka ki be ti Gjakova da ashtu, po po këshyresh në stop qa ki? Po që më ku të paska shky kështu gjë, që bashkë të gjeli aty të vekza, që ku të paska shky? Gurbe e qarja Gjakova da që aty si në për majsha? Shkun më syt më katonari bursës, zonin e zini ka tëni me maqitini, ka tëni me... Që të shpirtin ma keni pru. Në konvikt era gjëm i viteve 90 a vjen, ju jo qetësia, jo filmi, jo ky. Hajde më jo bot, më më... Asun e lefri që Atë më mës në lopti, që dhe dhe shtratat katonari kanë, vish me të dhënu, vish me të cillë, në zyret mimozës shkoj flej, e nuk vi mo këtu me juve. Manin manë shka pjo thonë. Pse ma katonar s'pe kallzoni që ku ka bo kaq ftoft, sa në zeba jugin, ha katonart, e S'di, babë, s'di, ish. I zhgënjym shumë jam, a. Thash njerë një jetë tonë, po bojmë naj sen të hajrit, apo merr vesh, po bojmë naj film. Film, ai pse pse skenari është fucked up, po. Thash po bojmë naj eksperiment, apo organizohem. Si kolegji univerzumve, bojnë senet mira, organizohen, jo si na, luzera, dejnë pod, o daj, dejnë pod. A ti qysh, unë, definitivisht du me qu dorën, Edhe menoj që duheni ketë mu bashkangjit, edhe një herë një jetë tonë me pranu që kem fucking dështu kesh. Jo, ma ja, unë un nuk do ta quaja dështim, do do ta quaja kështu, më shumë një një hap të pamendum mirë, ë? Tani edhe shkolla nuk është se kishte një, një, një plan program kush e di se çfarë, apo jo. E, Shiko, unë mendoj ta bëjmë një film të shkurtër ta kena kujtim kështu si shkollë, a? Nuk e di. Ë? O, shë që qerve, qerve jam me ata sha bojnë filma, po mobe nuk ka be veç të foljeve. A di be qysh fojet këtu, a di kush i ka? Këto fojet i ka Elizabeta, edhe ajo nona vete. Qysh be ato kanë shku aty kanë gjetën ndonjë pare aty nëpër biruca, kush e di ku, qysh ti molën aty me bo filmin, parët të rrushe kumlla i kanë bo aty, nuk ka be veç të folje. Pse, pse për shembull që, pse nuk po thot aty Elizabeta, që shkoni aty te goma edhe bleni aty ndonjë shpretrime, ose ndonjë lavajtrigje, që, pse? E çka ky problemi yti, o daj, s'po marr vesh. Qysh be sha ke problemi yti, sha, sha je tu folën pa letë, që, sha po fol ti, qysh do me ngi ti Rahmonin aty me bo film, qysh do me, me ngi me buk në areja xhirimet? Nuk i thojnë areja xhirimit, po sheshi xhirimit. O, hiq be nuk o be me rëndësi atë qysh i thojnë, a i thojnë areja, sheshi, qysh do me ngi ti Rahmonin pa pare, kallëzosh e që? Që, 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 qëre, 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 sha i keni bo gjallë, që, qëre vetë loja luna te, o, që që sho zbe, e ka met gjali as gjims, as gjims, qëre, as nuk e fol, kushi nuk shoqnua, këtë ja keni hup, që, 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 që shke zhvene pa men si budalla, nuk ka be, o, nuk ka të foli, be, oshe që nuk bëhet be film, o, a di çka, këtu a hajni, oshe që, këtu a hajni, këtu e ke bo, 50 centi ati mi gjujtën, një euro të nalti nxjerrën, hajni, be, oshe që nuk mund këto filme pa pare nuk bëhet. Hajt Lugin, hajt se na knaqe goja të lumtë. Flej ti, flej, flej, goja të lumtë, që është se që aty paska me djallak aty te goja të lumtë aty, po këshere be qysh po më shten me pjesë katën aty, me, me pjesë në kri. Hajt katonar, hajt. E, ki Lugina vetë kish marak vetë janë glop ka një here. Ba, u koni far Ruzhda i Barainës të rron. Aj, bëj ke filma qëtu pa as të 100 dark. Po, po, sot bën filma në Francë, qëkuq. O, Alfred, kallzoj vaj Ruzhda i Barainës që aj që na... Po i ka, po, i ka re pirdo bukuroshe e llapit fok. Alfredi nuk e ka një unë. O, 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 idiot! Ah, ma se vetë, se të kallzon e vetë. Kështu? Po mirë atëherë, le ta Rahmanin të shprehet edhe ti t'i thotë të gjitha. Trego Rahman, trego nga rastet e eksodit tim në llap të fëmijërisë. Vazhdo. A që që thash me në ren. A të rënë, u pat feju një qike o. Shumë o kafsh, o kafsh, o idiot! More, ku janë pijamat e mia? Pijamat kam që mi la. Oh, e kush tha ty t'i çosh? Kërkush ish valla, veç kom qu se kanë thonë pa pastërtia gjysën shëndetit. Ore, gjugjuk, majmun, me çfarë do fle unë? Shka po di më, shka mu ki tek. Allah ile shka po kish lojën ma upe. Ku po manin marë mu, a kom thonë unë shka gjaj tesha në për tokë shti mashin. A ka thonë vllavi më madh, që kjo rregulla numër një. Po unë, ç'ne këtu o miq? Po, be, se kejt kënë të dash me ditë ç'ne këtu, ti se. E ju le, ju le me shëndenje miq, oh, ha. Bambi? Që ka? Shef, a po do me një lajmin e mirë të parë në dytin? Fol, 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 jepi. Lajmi i mirë, parfimi shumë i mirë. I dyti, 3200 euro borxh mi ki. Pse unë 3200 euro ty? Pse? E din ti pse? Ej, ngam, po harron që ta kum da gjinin, a? Po, po, ato janë tjera sene, nera këto. Ama borxhi o borxh. Mu Elizabeta më ka njoftu me një përmbarus, tash ti menoje. Këtë gashme kam, me kontrata me kejt. Veç edhe një kontratë edhe e pat puna jote. O bumër e san tragjike, a? A më do këtë aniva bambin të kajt? Jo more për një borxh kem të fol. Sa pare ti ka borxh kë katonari? 3200. Ec, ec shko nxe makinën, ec. Nunka. Nunka? E, Gjakov, çka dole ti? Jo, më kurgjo, kurgjo, po di që për na shet man. Jo kam Rolexin, jo kam kerrin me fol vet me veti, jo karrikat më bojnë masazh, jo luj me kerrin pyetje përgjigje. Atë më mas na lodh kap jepja borxhin me samut. He, bre Gjakov. Qyre kush jam Gjakov? Avdi, a je ndrim? Nali. Dhezi. Ja, ja, për që si sena edhe për që të zi, no nën pjakojshit. Unë dua rregulla në shkollë. Mos ma qa më rezoni ti mu këtu laka, laka, laka. Kejta kanë qef mi pas. Me kompani. I kom dilemat e mia, gjusisht është skandaloz, po i shkon mirë me... Ja, dhe qesh, na deve nuk po shkojmë. Ja, be. Kemi porosit po. Jo, e di.